dashi. Mënyra logjike e të menduarit të një shoku do t'ju inkurajojë të zgjidhni një problem. Gjithçka që ju nevojitet është të besoni në veten tuaj. Tregojini ndjenja të dashurit apo të dashurës suaj. Mos e shtyni këtë për të ardhmen. Demi. Ju mund të keni bërë shumë shpenzime në të kaluarën dhe tani mund t'ju duhet të përballeni me pasojat. Një mesazh i komunikuar gabimisht mund të rezultojë që kjo të bëhet një ditë e mërzitshme për ju. Sa i përket aspektit profesional, do të jetë një ditë e mirë për të nisur një sipërmarrje të re në partneritet. Binjakët. Do të jetë një ditë kur do të jeni në gjendje të relaksoheni. Është një kohë e mirë për t'u angazhuar në aktivitete që përfshin të rinjt. Jeta juaj e dashurisë do të jetë plot shpresë për të ardhmen. Gaforia. Mund të jeni të mërzitur për shkak të kushteve në shtëpi. Një fazë vetmuar që ju ka mbërthyer prej kohësh do të përfundojë, pasi ju duket se do të gjeni shpirtin tuaj binjak. Përshtatja me aftësinë dhe teknikat e reja do të jetë thelbësore për avancimet e mëtejshme në karrierë. Luani. Do kënaqeni me suksesin e dikujt pranë jush dhe këtë do ua shprehni. Bëni marrëveshje me bashortin apo bashorten tuaj për të përfunduar punët në pritje të shtëpisë. Sa i përket aspektit profesional, nuk parashikohen ndryshime. Virgjëresha. Përfshijeni veten në aktivitete argëtuese dhe relaksuese. Përqendrimi në nevojat e familjes suaj duhet të jetë prioriteti për ju sot. Bashorti apo bashkëshortja juaj do të bëjë një përpjekje të veçantë për t'ju bërë të lumtur sot. Peshorja. Fillojeni ditën me yoga ose meditim. Shoqëria e miqve do të jetë një ngushëllim për ju. Një takim romantik i papritur do të jetë shumë emocionues dhe premtues njëkohësisht. Akrepi. Mos përfillja e mendimeve të prindërve tuaj mund të jetë kundërproduktive për ju. Kohët e mira nuk zgjasin përgjithmonë. Personat e kësaj shenje që kanë marrë borx mund ta kenë të vështirë ta shlyejnë atë. Shigjetari. Do të jetë një ditë përgjithsisht e qetë. Dikush mund të futet mes dashurisë suaj sot. Në punë do të ndjeheni të vlerësuar. Britsjapi. Gatishmëria juaj për të ndihmuar të gjithë do t'ju lodh pa mas. Nëse dëshironi të bëni një jetë të qetë dhe të ruani një standard të qëndrueshëm jetese, atëherë duhet të jeni të vëmendshëm sot në lidhje me financat tuaja. Merrni pjesë në aktivitete që ju sjellin në kontakt me njerëz me të cilët ndani interesa të ngjashme. Ujori. Mund të mos jetë një ditë shumë fitimprurse, ndaj kontrolloni gjendjen tuaj të parave. Sot do t'ju duhet të përdorni inteligjencën dhe ndikimin tuaj për të zgjidhur një çështje delikate në shtëpi. Mund të zhgënjeheni pasi një takim romantik nuk do të arrit të përmbush pritshmëritë tuaja. Peshqit. Disa persona do të priren të premtojnë më shumë se sa mund të japin. Jini të kujdesshëm dhe të dhemshur ndaj partnerit apo partneres suaj. Sot do të planifikoni të riorganizoni shtëpin tuaj, por mund të mos jeni kohë për ta bërë këtë.